dhe të dashur në islam, dje ishtë 8 marsi, dita e gruas, dita e femrës, ku në vitin 1911, e qojnë gratë zërin e tire lartë, për të drejtat e tire, që ta shëqerojnë burin, mashkullin në gjdo sferë të jetës së përdiqme, qoftë në punësim, në arësim, politik, sport, e kështu më radhë, që të gjindet bashkë me burin, me mashkullin në gjdo fushat, dorë për dore, krahë për krahi, shpinë për shpinë, e kështu më radhë. Thuaj kjo ide nuk lindi nga vetë femrat. Por kjo ide ish e atire të cilët deshen që ta largojnë femrën nga palati saj i këndshëm i ngrohet nga jeta e saj e lezeqme dhe ta shëndrojnë atë në një artikl profiti, ku shumë shpejt i kalon vlera dhe vlefta. Ja arritën qëllimit, po Allahu gjellesha nuhu, osha i cili i kryaj të di palet, të di gjinit, burin dhe gruan. Dhe Allahu, i deferencoj ato me një diferenc, jo shumë të madhe, por edhe jo të vogël, por të konsiderueshëm. Burin Allahu Gjelleshanuhu e daloi nga gruaja, dhe e bëri që fizionomia e ti të jetë më e plotë se sa e gruas, ashtu në mënirë fizike, por edhe në ta psihike. Allahu Gjellëshanu në Kur'an thot A wa men ju nëshë u fil hiljeti Wa hua fil khisami gajru mubin Kur më mus shriket Ja përshkruajtën Allahu Gjellëshanu me leket Kinsa ato janë vajzat e Allahu Gjellëshanu Allahu Gjellëshanu E mohoj këtë gjë dhe tha Gratë ku ato jën të kryuara dhe natira e tire është që ato rriten në stoli, ato rriten në bukuri duke u stolisur dhe u zbukuruar me mëndafsh me ari e kështu me rath. Wahua filkhisami ghejru mubin, ku edhe gruaja në shumë raste edhe nëse është e drejta me të, ndoshta ajo nuk din si që fajoset, Shumëherë don ajo ta tregon të vërtetën dhe realitetin, por shumëherë nuk mundet që ta tregon edhe nëse është ajo e pastër. Allahu Gjelleshanu është aji cili që në mes burit dhe gruas, mes gjinis, mashkullore dhe asaj i femërore, nuk bëri dhe nuk e vëndoj atë kulminacionin që t'jetë barazia të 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 por që tjetë drejtësia, se nuk mund të jenë të barabart, kur që nga fillimi, ato kanë diferencë njëri ndaj tjetrit. Pra ndaj, burin e bëri Allahu Gjeleshanu, më të fuqishëm se gruaja, më të duruëshëm se gruaja, por në të njetë nko Allahu Gjeleshanu, e bëri që ajë, pasi që është më i fort, më i fuqishëm, dhe në shumë raste më tepër e kontrolon vetin e ti, ma nga në zehet, e bëri që pranë ti të jetë një grua, që kitë kujdeset për to, që kitë obligot, angazhot dhe të ambroj atë. Për atë, se ajo ka do të dopsia në kryesë, por kjo aspak nuk lunë rol në besimë, as pak nuk e dëmton a e gruas. Prandaj, sa Ebu Gjahla dhe Ebu Leheba dhe Fir'aunan nga burat, do t'jenë në fundin e gjenëmit, e sa gra si shembuli Asies, Meriemit, Khadijes, Aishes dhe Fatimes, do t'jenë në kulmin e gjenetit. Prandaj, në iman, në besim, kjo nuk lunë as pak rolë, Allahu Gjellëshanu u thot, Ja e juhën nasë, Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum O ju njerëz, unë u juve nga një mashkull dhe nga një femër e pastaj ju u shumuat dhe u bët shumë popull, shumë fise, shumë kabile, por që të njoftohi në mesin e juaj, që të përfitoni nga disa cilësi që i ka një popull, tjetri popull nuk i ka, dhe një popull ka disa aftësi, tjetri jo, por më i miri tek Allah u gjelleshanu, kushësh, inna kremeku me inda Allahi, e të kakum, a i që është më i devoqëm, a i që i nënështrohet urdhrave të Allahut, a i është më i dashuri, dhe më i i Allahut, Subhanahu wa ta'ala, qoftë grua apo qoftë burr. Prandaj nga kjo arrim se burri pasi që është më i fortë se gruaja, ai ka edhe disa obligime më shumë se sa gruaja. Prandaj burri me aftësinë e tij, me fuqinë e tij që e ka më shumë se sa gruaja, Allahu xhelleshanuhu e bëri që ai të jetë i cili shumë ma leht dhe ma kolaj e afron të mirën, hajrin të dobishmen dhe të njëtë nko, a i e largon të keqen, shërin dhe atë shka e dëmton atë gruan dhe familjen e ti. Pas taj Allah u gjëllëshanu hu, pasi që a ishë ma i fuqishëm, e obligoj me obligime jashtë jasht a shtëpis, që a i të kujdeset, për të gjitha shpenzimet që i nevojiten shtëpisë dhe antarve të shtëpisë të ti, grues, fëmive, nanës, babës dhe të gjithë që gjinden në nën kujdesin e ti. Por të njëtën ko, buri kur i kring të obligime dhe lodhe duke punuar raskapitet, por në të njëtën ko, ai e gjenë krenarin e ti, e gjenë të gjithë atë që i përshtatet në atyrë së burit. Për atë, Allah u gjeleshanu e bëri që gruaja të qëndron dhe të kujdeset në shtëpi, për shtëpi e saj, për të edukuar fëmit, për të kujdesur, për edukatën, për moralin e fëmive të saj, dhe në të njëjtën kohë, gruaja përshtatet kur i krin obligimet e saja, e gjenat krenarin e saj, e gjenat lumëturin e saj, e cila lumëturi krenari përputhet me natirshmërin e gruas. Pra ndaj, nëse ne apofeja islame uandron vendet burave dhe grave, atëherë në shoqëri dhe të ketë shkatrime dhe që regullime dhe nuk do të ketë as moral dhe as edukat për arsie në islam buri e ndërton materialisht shtetin kur se gruaja shpirt nisht thot poeti el ummu me idha a adet të ha a adet të shabën të jibel akhlaki gruaja është shkolla dhe universiteti, ku nëse ti e qëllon atë gruën e dur, atëherë ajo të gjithë shoqerin do të edukon, se shoqëria përbohet prej rinis, rinia është ajo që e ndërton një shtetë apo e shkatëron. Dhe nga gjithë kjo e hasim, se në islam, buri është ministri i punëve të jashtme, kurse gruaja, kurse gruaja, është ministrja e punëve të mbremshme. Kur sekretari i tyre, u dhrafisi i tyre, është libri Allahut dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu jallashanu në Kur'an thot: "Errijalu qawamuna ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd." A, burat, janë ato që kanë përgjëtsin më të madhe, kanë përgjëtsin më të madhe, se sa gratë, për asë i se ata jënë përgjëtës, edhe për gratë e tyre, ato kujdesen për gratë, ato kanë përgjëtsi, ato janë në brojtës, por në të njëtën kohë e kanë edhe komandën në dorë, ashtu Allahu Gjellëshanu u kadashë, Por, aja komand, aja urdhër, vjen nga Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk është si pas dëshirës dhe epsheve të, bua, të burit. Me një adit të cilin e kanë zjerë imam Bukhariu, nga Abdullah ibn Abbasi, radi Allahu ta'ala an huma, enë Rasul Allahi sallallahu aleyhi wa sallama, la'ane, المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال ترقون عبد الله بن عباس جالي آجس بن غامبيري صلى الله عليه وسلم فض محمد صلى الله عليه وسلم يكبر لعنت يكمل كور أتبورا të cilat u përëngjajnë grave dhe i ka malkuar ato gra të cilat u përëngjajnë burave. Kjo loj përëngjajësie në më mënirë direkte bon fjal ka vesha, ka të ecurit, ka të qeshurit, ka të folurit, por kjo përfshin edhe një fu shumë të gjërë do të thot buri e ka veshën e ti dhe e ka pozitën e ti dhe e ka obligimin e ti dhe e ka të ecurit e ti dhe e ka të folurit e ti kinse edhe gruja e ka të veshën e saj të veçant dhe ajo të folurit e ka mandrishe por edhe të ecurit du të ketë mandrishe por edhe fushata e saj hapsira e saj obligimi e saj saj duhet të jetë ati ku ka dashë Allahu gjellëshanu, nuk të te i kalon pozitën e burit, njëtë gjeqesisht që nuk i lejohet asë burit të te i kalon të pozita e gruas. Për atë i ka malkuar për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, ato të cilët përngjajsohen me gratë, por edhe gratë të cilat përngjajsohen si buri dhe e marin pozitën e ti dhe e luajnë rolin e ti. Nëse shikon vetë nga logjika e shëndosh, nëse e shkarkojmë dhe e largojmë gruan nga obligimet e saja, nga pozita e saj dhe e qesim në shqoqëri, e largojmë nga shtëpia, atëherë pra kush do të krinë obligimin e gruas, kush do t'i edukon në fmitë, kush do t'i edukon në vajzat, kush do t'i edukon atire moralin dhe edukaten, kur kush nuk gjendet në shtëpi. Babai në punë, nëna në punë, fëmia edhe ato vet nuk din se sa kohë jetojnë me prindërit e tyre. Një ditë erdhi një vajzë e mërzitur dhe e kish babaun e saj një hoxh i plak. Dhe ai ishte duke lexuar Kur'an. Dhe tha or baba Sot kam dëgjuar diçka të re në shkollë tha qka kënë dëgjuar, tha orë baba, na të regojën mësuesi, se atje në perendim, gruaja e lunë gjisën e rolit të shëqëris, e përbënë gruaja në perendim, kia akoma pa e që u kokën, tha edhe në islam, mos kështë mos u mërzit, tha edhe në islam, u këzu vajza, tha ndëgjohi bi, në islam gruaja e lunë rolin e gjisës të shëqëris, dhe gjithësën tjetër përsëri ajo e edukon, dhe gjithësën tjetër përsëri sëri grua ja e edukon, prandaj islami kjo fe, ja ka dhënë vlerën gruas, që kush fe tjetër nuk ja ka dhënë, dhe asë loj politike dhe partije dhe sistemi, nuk ja ka dhënë gruas vleften, dhe atë që e meriton ajo, ashtu si që ja ka dhënë islami, Allahu gjellesha nuhu. Pra ndaj, as njëherë nuk do të kna që njerëzit në botë, nëse mendojnë ato se i njëti, se nëse me ato se e vetë mja rukë dalje është, barazia, kur? Barazia kur nuk i kna që njerëzit krejtësisht, plotësisht, kur? As në dinjo dhe as në ahiret. Në dinjo nuk mund të jenë gjithë njerëzit e barabart Por në islam sa i përket burit dhe gruas Ka drejtësi E jo barazi Së mund të ketë barazi se ato jonë di ndryshe Digjini të ndryshme Dhe at, as njonin për e tire nuk mund të knaq barazia Por e knaq drejtësia Ti nëse ke tre fmi Ke digjem dhe një qik Gjali madh ka gjetë një punë të mirë dhe fiton shumë edhe ka para plot. Ky diti akoma është duke u martuar, po lip të më thon për të martu. Edhe çika akoma është në shkollë. Dhe ti ki 90000 euro. Barazi është me i dhonë si cilit nga 30.000 euro, për nuk është drejtësi. Parasi e se gjali mathë nuk ka shumë nevojë, por të tjerët kanë më te për nevoj të dalin në drit dhe të sigurojnë ka e bukës e tire dhe të përgatisin jetën dhe ardhëmërin e tire. Pra ndaj në islam ka drejtësi edhe në dynjo, edhe në ahiret. Edhe në ahiret ka drejtësi, se si kur të kishë pas në ahiret dhe barazi, do të kishë qenë problem dhe vaj halli për ne, për arsie se Allahu Gjellëshanu nështë, do të na thonte ti sa më ke adhuruar mua në dynjë, do të soje 30 vjet, hin 30 vjet në xhenet dhe dil jashtë. Kjo është barazi. Por e drejta Allahu xhelleshanu është që ti nëse e ka adhuru Allah unë 30 vite apo 10 vite, dhe ke qeni sinqert me Allah unë do të jesh në gjenet për herë, dhe kur nuk përfundon jeta i as rinia ite, as gjeneti dhe as të mirat e gjenetit, prandaj kur mos mas shtrohet dikush qoftë burë këtu, por as grua, prandaj ju këto fjali keni për detirë që edhe familis që atregoni, të uaj që atë regoni, të jenë fjallet e fesë islame, të jenë fjallet e kushtetutës Allah u gjelleshanu, se drejtat më të mira që ja ka dha në gruës, është Allahu u është ai krijuesi i cili e krijoi atë dhe e krijoi mashkullin po ashtu edhe femrën. E lutim Allahun xhelleshanu së fundi që të gjithë neve të na udhëzoj në rrugën e drejtë, të na udhëzoj në atë rrugë të cilën e kanë ndjekur shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, imamat e ndershëm në atë rrugë që të sjellë lumturinë, kënaqësinë e dynjos dhe kënaqësinë e ahiretit. خود بن أبار أقول قولي هذا وأستغفر الله فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله